Sim. Fala lateral, para o problema. Flasim për këtyre? Ti u fla? Po, jo, në që se keni në gjë, në që se keni? Po. Ti mbajnë dy vajza, që mos... Këtë e këtë? Orda. Shumë mirë. Dimoni njëra tjetër. Me sa kemi mësuar, imunizimi ka nevoj për të gjithë ciklin dhe ajo që është më rëndësishme është që kemi hyrë në zbatimin e kontratës me Pfizer. Dje kanë ardhur dozat që kanë hapur rrugën, natyrisht që nëse i shohim numrat ngusht dhe nëse nuk e shohim të gjithë panoramën dhe nuk shohim të gjithë planin, atëhere pa tjetër që duken shumë pak, por në fakt e para mos harrojmë që në rajon jemi vetëmi vënd së bashku me Serbinë që ka hyrë në zbatimin e kontratës dhe ka filluar vaksinimin
për mjekët dhe infermierët. Së dyti, mos harrojmë që situata e përgjithshme e vaksinimit dhe e furnizimit me vaksina në krejt Europën është tejet kaotike. Keni parë që vëndet më dha përfshirë dhe vetë Bashkimin Europian kanë filluar kërcënimet për ndjekjen rrugë gjyqësore të kompanive, pasi kërkesa është maramëndse dhe në të gjitha rastet oferta është ende shumë e ulët për shkak të numrave të prodhimit. Së treti, po dje ndarke vonë, kemi marë konfirmimin nga Pfizer-i që në mesin e shkurtit mbërrin